Qyri burra, qyre kulla që korit. Origjinale që kenë. 1912-ën. Edhe pak më shumë. Qartë, ha? 1912-ën, Veshovici ka fut topin. Për vite Perusit edhe e ka shkatrua. Edhe i ka ra kus Mokrës, edhe i ka ra kus Katibarit, Bajraktarit. Tri kulla për 25 minuta e ka shkatrua. 1911 të sene. 30 sene. Veshovici, po, 11 të sene. E kem la me gjak 50 vjet, tokën tonë e kem la me gjak 50 vjet. A ka që mozi se me la tokën e vetë njëri 50 vjet? Qyri këta burra tjerë se e kanë mbrojt, qyre biri Jakuferit, ma në dorë. Si është këtu. Vjetor komandant. Vjetor. Po me dita vjeshin që e këtë. Dita jeni familia. Kesi ja që nuk, a je? A je po? A, Këto kemi hasi, ka dalë a, që pas i se. Ka pak po i edhe herë, nashta po s'po. Tu ma tita bash, si je, a je i fort. Tu ma tita, a je si je, që si je. Ne si e gjuajmë. A e hini që ashtu që shkaj. A dem, si je bre? A je lodh, si ke Po, që ka pak ashtu. Mirë, mirë shi që. Boli loqi, e je fëndjole, e lodha, a je i fort, a. Edhe që i komisioni i jashtëm, na ka mirë koka, po besoni që ajo që ma ka thonë, që e diplomat, ta ramo shaha, dhe i sa tojnë të atyj. Komisioni uj se qështu dhe s'ka tjetër, dhe na kemi shti dur. E kem thënë pa mu që kemi shti dur, në është komisioni i ujta, insiston që kjo në rregull. Pra, unë e menoj që në çdo kohë ndonjëherë, duhet më ndru ky komision, mu i ndru edhe që tash, nuk o marre, ose mos tash i me ndru se ja kanë nej bosh, dhe t'i lutin me i gjetë gabimet, që janë gabimet, dhe t'i thojmë kojshi sa bën me ribisedu. Ndryshe, e gabojnë në rast se menojnë që e kanë punë të kryme. Pra nuk ka kry kjo punë, nuk është e kryme, derisa s'është kufirin që ka në kur. Na për i me nuk dojmë as me konë të kësi me kërkon, as me kojshin tonë, po edhe kojshia duhet me e ditë këtë punë, që nuk është kufiri kuqisht.